Kryeministri Berisha i është rikthyer idesë së referendumit popullor për të ushtruar presion politik ndaj rivalit të tij socialist Edi Rama, ashtu siç propozoi më 6 gusht të vitit të kaluar thirrjen e një referendumi për heqjen e imunitetit të zyrtarëve të lartë, që më pas u miratua në parlament me votat e opozitës në shtator. Berisha këtë herë ka kërkuar mendimin e simpatizantëve të tij në Facebook nëse duhet të thrasë popullin në votim për sa i përket tre ligjeve që kërkohen nga Brukseli për statusin e vendit kandidat. Në postimin e tij në Facebook, kryeministri Berisha shprehet i sigurt se kryesocialisti Rama do të vazhdojë bllokimin. Pas zgjedhjeve të qershorit 2013 është tashmë e sigurt se zoti Rama përmbiet tezën politike do të përsërisë Ramën e vjeshtës 2009, shkruan Berisha, duke i referuar mosnjohjes së rezultatit elektoral nga Partia Socialiste. Për këtë arsye, shefi i qeverisë pohon se për statusin e vendit kandidat duhet të flasin me votën e tyre në një referendum vetë qytetarët shqiptar. Rreth 2 orë pas postimit, mbi 800 komente ishin përgjigjur ftesës së kryeministrit për të dhënë mendimin e tyre për një referendum popullor për sa i përket tre ligjeve të integrimit.